është e vërtet se haku i prindërve është i madh. Bojnë shumë për fëmijët e tyre. Kanë dhënë shumë për fëmijët e tyre. Po a ka mundësi fëmija mi a kthy hakin prindit? A ka mundësi fëmija mi a kthy borxhet? A ka mundësi fëmija mi dal hakish prindit ndonjëherë? Edhe këtë, për këtë arsye e sjell këtë kapitull. Thot, hadithi që transmeton Ebu Hurajra radiallahu anhu, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, një fëmijë kur nuk mund t'ja kthej babait të tij, t'ja kompenzoj, përveç nëse e gjen atë diku si rob, e blen dhe me pas e liron nga robria. Fillimisht, kjo shprehja, kur nuk mund t'ja kthej babait, nuk është për qëllim vetëm babait, është për qëllim babait dhe nënës, domthonë prindërve. Prindërve. Unë gabimi, përkthimi është vetëm babait, nuk është në rregull, është për qëllim babait dhe nënës. Hadithi pra po tregon se në asnjë formë nuk ka mundësi fëmia mia kthy hakin babës veç në formë. Veç në rast dynjot. Veç në rast dynjot fëmia ka drejt mi thon babës të kum dal hakësh. Kan thon dietat edhe nëse ndodh që ky rast, fëmia i del hakësh prindit veç drejt çaj rast. Në momentin që vazhdon jeta prap fëmia prindi ja kalon fëmis. Momentin që vazhdon jeta, prap prindja kalon fëmis. Pra si se nuk ka mundësi zemrën e prindit me marë fëmija, ndjenën e prindit me marë fëmija, veç kërë bëhet ai vetë prind. Ska mundësi me marë. E cili është kërë rast, ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, nëse ndodh baba zinet rob, ose nona zinet rob, edhe për me liru për robris, duhet pare madhe. Edhe fëmia angazhohet, çaj ka parat e veta, çaj ka mundësitë e veta, jep krejta për me liru prindin. Atëherë në këtë rast e ka arrit hakin e prindit. Pse vllazni? Pse e ka arrit këtë rast edhe tjetër rast asnjëherë? Haki i prindit lidhet drejt për drejt me arsyen që Zoti ja ka mundësua ti ajmë konë sebeb ti marë në këtë dynja, po, ti me jetu, ti me qeni gjallë. E kur prindja është robë, ka shonë që i hub jeta, se robin nuk ka respekt për jetë, nuk ka respekt për jetën e robit. Me dashtë e monë si robë, me dashtë e mytë. E përshak se prindi, faktikisht nuk ka mu jetë sigurtë, dhe fëmija bëhet sebeb që mi asil jetën, mi asiguru jetën me qeni lirë, atëherë i bjenë sikur që në këtë rast fëmija u bëhet sebeb që prindi me lindë. A për kuptoni, dhe më hunë, pse ka orë këtë hadith shtu? Sikur që kjo u bëhet sebeb, pastaj prindi me lindë. Sikur që u bëhet prindi sebeb, kjo me lindë. Pse? Se kjo ka shpëtu jetën 100%. E kjo është i vetë mirat që shkallëzoha vetëm, shkallën këtë hadith, vetëm dej në atë moment që kjo ndodh prindi zinet rob dhe ky e liron pe robris. Por ndryshe momentin që kalon ky moment, prap prindi e ka pozitën më të madhe dhe i shtohet pozita më shumë se sa djalit. Hadithi i radhës sa të Abu Burda ibn Abu Musa transmeton se Ibn Omeri e pa një njeri nga Jemeni i cili po bënte tavaf rreth çaves. Kurse nënën e tij e mbante në shpinë dhe këndonte, unë jam deveja e saj e dëgjueshme, e mbajta atë më shumë se sa jo që më ka mbajtur. Kjo pjesa e dytë e hadithit është gabim, komplet. Më pas kjo njeri pyeti, o Ibn Omer, a mendon se i kam dal hakut, ja kam kthyr borxhin, ai ja kthen, jo, madje as për një rënkim të vetëm të dhimbjeve të lindjes që i ka përjetuar. Kjo është fjala e Ibn Omerit, këtu është për qëllim për nonën. Do më thonë, Ibn Omeri e ka pa një person ka orë pe Jemenit. Në disa në transmitime të regohet sa i thot se e ku mbajt në kra nonën tem pe Jemenit. Disa transmitime thot që e ku mbajt me deve, i ku mnet gati, edhe pastaj rrath qabës që usilë në tavaf e ka bajt shpin. E pastaj, qka thot? E thot një si një poezi, do më thonë arabisht, inni leha ba'iru hal mudhallel, unë jam për nonën tem, si kurse një deve e dëgjushme, që nuk lëviz, nuk ban trazigra që me dëmtu ata shka është për mi deve, hypën. Pasaj thot, in udhirat, rikabuha lem udhari,
ose lem udhar. Nëse ndodh që jam deve unë e bashkë me nonën tem të unit gati, nëse ndodh devja fillon me lëviz, unë kam u kujdes që nëse edhe lëviz devja, nona me nejton që shdojt. E përmen si poezi. Mund, që kjo është kuptimi? Kuptimi në fund e mbajta atë më shumë se sa ajo që më kam bajtër, nuk ka që saktiq. Asë këtë baj me temën hiq. Nuk e di dhe mund që është ka ndodh, këj gabim. Mund, nuk e përshet me mbajta ata, për kundra zi. Nëse qatë shumë që ju më kujdes për ta, që edhe kur leviz devja që ka mundësi ajo pak me ni atë farë levizin e devës, une kam i nejtë gati që edhe nëse leviz devja, nëna jem, mos më likun të hesh, po me nejtë tamam që shdojtë. Dhe pastaj i thot Ibni Omeri, thot, a ta mërë menja që i kom dalë hakësh, që so e kom bojt në shpinë, ta vafin rrës qabës e kështu më rap? Ibni Omeri thot, ja. Thot, madje nuk i ke dalë hakësh as në dhimbjen me një dhimbje që ka pas kur ka lind, kur të ka lind, gjatë lindjes, të mund gjatë lindjes të ndje. Dhe e dini që, mund ketë kena familje, e lindja të grata shpe gjërave të mundim shme shumë, sa që ka gra që vdesin gjatë lindjes. E ka shumica e grave, mos tham krejt, që momenti që lindin me vetë ne asë që ta keme bo fmi mu, ka më honë zbaj mu fmi kur. Zbaj fëmijë më kur, se është dhimbje e pa imagjinueshme, do më thonë, është tira dhe me kuptu. E thash Ibni Omeri, për thotë, jo prej krejt gjendjes dhe sa të kalin ty, po ves prej një rënkimit që e ka bua jo, prej një dhimbje të smale që e ka posë mesin e këtë në dhimbjeve dhe sa të kalin, momentin e lindjes, veç ata dhe smonësh me dalë hakësh. E leti tani 9 muaj që të ka bojë ty në bark, e sa të ka ushqy, e sa gjatë kësaj kohë ajo, ka me të pasgjum për shka këteje, halo pa lind, e sa është mundu për shka këteje, halo pa lind, e sa ka pas probleme me shnetin e vetë për shka këteje, halo pa lindi, e sa probleme tjera dhe mund pa nëmër ta. Për këta syrë të asmetohet prej Omerit, që i ka ndodhë një rasit tilë, nuk e di sa është i sakt transmitimi, por kuptimi është interesant, është i mirë. I ka ndodhë një rast i tillë njëjtë, pastaj thot Omeri atij personit, thot, edhe është dallimi, thot, se ajo me gjitha këto dhimbje ka shpresu në jetën tënde, kurse ti me gjitha këto mundime po shpreson në vdekjen e saj. Pse? Se sicili prej neve, thot, nëse e ka këtë angazhim me nonën ose me babën, thot, nuk zgat shumë, ka me dekë jo. Kjo është ajo. Kurse nona me gjithë këtë dhimbje domthonë që shtojnë dietarët është rasti i vetëm ndoshta që bashkohet dhimbja e madhe me gëzimin e madh. Dhimbja e madhe e pa imagjinueshme me gëzimin e pa imagjinueshëm. Te nona, këtë s'mund të përjetoj burri, kur. Kjo është vetëm te nona. Që me gjithë dhimbjen e madhe që e ka edhe gëzimin e madh që ti je në jetë, që po del në jetë ti edhe po lind. Kurse djali, edhe nëse e ban ku me di çfarë shërbimi, kam i shku mene, kam e thonën, muna e afar në djenja vetë, kam e thonën, edhe na i këdit edhe dest, kam po baj sabër. Që kjo është e gjendja që ajtë, po baj sabër, se edhe na i këdit edhe dest. Edhe kjo është dalimi tjetër. Andaj, Ibni Omeri i tregon këtina, thot që, mos menot që, ja ke dhonë hakin edhe, ku me di që kam e pas bo, vetëm me këto dhim që i ka pas gjatë lindjes, dhe që shtash dhe më thonë, këto dhimbje nuk mund mi ditë dikush përveç gratë që i provojnë dhe Allahu Azza wa Jall që i din çdo gjë. Pastaj hadithi i radhës është prej Ebu Murrës, shërptori i Aqilit ibn Abi Talib, gjithashtu i njohur si shërptori i Ummi Hanit bint Ebu Talibit, ka thënë Mervani, guvernatori i Medinës, e caktoi Ebu Hurajrën si zëvendës të tij. Kur Mervani e la Medinën për në haç, ku ka shkuar në haç, dhe shkoi të jetojë në Dhul Hulejfe. Nëna e tij qëndronte në një dhomë, kurse ai në një dhomë tjetër. Kur ai donte të dalë diku, më parë ndalej te dera e saj dhe i thoshte: "Paqja dhe mëshira dhe bekimet e Allahut, mëshira dhe bekimet e Allahut qofshin mbi ty, o nën." Domthon: "Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ummi" ose "ya ummata". Ajo ja kthente edhe mbi ty, o bir, qofshin paqja, mëshira dhe bekimet e Allahut. Më pas domthon ja kthente selamën njëjtën. Më pas ai i thoshte: "Allahu të më shiroft, ashtu siç më shirove u kujdese kur isha i vogël." Ajo ja kthente:
Allahu të më shiroft edhe ty që je i dëgjueshëm ndaj meje përderisa jam e mëshuar. Ebu Hurejra radhiyallahu anhu vepron të kështu sa herë që donte të hynte te ajo. Kjo është një edukat speciale e Ebu Hurejrës, shokit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili ka qenë tepër respektuos ndaj nënës. E ka pas nënën e vet. Edhe domon e keni dëgjuar tregimin e pranimit të islamit nënës tij, Ebu Hurejra ka thënë islam shpesh. Edhe ajo vazhdimisht, jo vetëm që se ka banu islamin, por ka fol keq edhe për pejgamberin alaihis salam. Deri sa një herë Ebu Hurejra ka shku te pejgamberi sa më ka thonë, oj dëguari i Allahut, lutë Zotin për nënën tënde. Sa ajo po fol keq për ty, mos e pranon islamin edhe po fol keq për ty. Pastaj pejgamberi sa më ka lutë Allahun çat moment, edhe kur u kthy Ebu Hurejra te shtëpia, nënë vet i ka thonë, pritëm te dera se jam tu pastru. Dhe pastaj dal edhe thot, tregom më shumë thon shahadetin se e kam pranuar islamin. Edhe Ebu Hurejra u gëzu shumë, edhe e ka lutë pejgamberin sa selam me bë dua për nënën e vet. E ka lutë me bë dua për nënën e vet. Edhe Ebu Hurejra ka bërë një dua tjetër. Është interesant. Ka thonë, o Zot, mundsoja që çdo kujt për muslimanëve që të bëjnë dua, që bën dua për nënën e Ebu Hurejrës, edhe për Ebu Hurejrën që Allahu mundsoja që edhe une me qenë pjesë e lutjes ndaj këtij muslimani. Për këtë arsye dietar kanë thonë, kush don mu lut për ta Ebu Hurejra, le të bëjnë dua për Ebu Hurejrën dhe për nënën e Ebu Hurejrës. Se kjo dua ka bëu Ebu Hurejra radhiyallahu anhu. Andaj edhe na themi, Allahu e fal Ebu Hurejrën, ja fal gjunat edhe nënën e Ebu Hurejrës. Në që më në arritë, inshallah dhe neve, duaja e Ebu Hurejrës, e që shpresojmë që duaja e Ebu Hurejrës është pranuar te Allahu azza wa jalla. Ebu Hurejra prej formës, mënyrës që është sill me nënën e vet është që tregon ky hadith. Kur ka desh me shku, kur ka shku te shtëpia e saj, sa herë që ka shku, ja ka thonë çdo fjalë. Pikë parë e ka përshëndetë, përshëndetje më të mirë. Unë i ka zgjedh komplet selamin, selamu alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh. Komplet mi adhonën atëfar shpërblimin e meritum kujna nënës vetë. Edhe ka thirë në disa transmitime, oj, ja unë me ta. Do më honë, ashtë thirë për gdhelëse. Qëtojmë, që shtojmë na, oj, nanush. Oj, nanush. Jo i loke. Loke zakonisht i thotë, ndoshta plakës që nuk e ki shumë tafërt. Nashtë i do t'i kushe përdore dhe loke, Allahu alem. Amo, oj, nën, ashtë ma e vrashtë. Oj nanush ose oj nanshpreje që i përdori njës forma përkdhelse. Qëtu e ka thire borera në nënën e vetë. Edhe i ka thonë fjallë të mira që kanë qenë të vërteta, po që ja kanë shtu optimizmi në nënës vetë. Ka thonë, oj nën, Allahut më shirovë që shumë ke eduku kur kam qenë i vogël. Ja ka përkujtu punën e mirë që ja ka bo me ta. Edhe kjo vlazni përmerën Koran. Allah është ka thotë, kur kalëzën që i mosidh mirë me prendë, mi ullë kratë, ka thonë, edhe, rabbir hamhuma kema rabbejani sagira. Këtë mërin, ato në moshën e pleçnis, ka thot, shana shqila me thonë, o Zot, më shiroj ato dë, si këtë shumë kanë eduku, kër kam qenë i vogël. Edhe Ebu Hurejra ka morë pëja jetit, oj nënë, Allahut më shirov, si këtë shumë kanë eduku, kër kam qenë i vogël. Pasta edhe nënë ka bu dua për Ebu Hurejrën, radhiyallahu anhu. Edhe ty, Allahut më shirov, si këtë qysh pëmë, dhe më po kujdesesh për mu, po më respekton mu, masi që jëmë plak, masi që jëmë vjetru, masi që jëmë shtyn mosh. Dhe kjo vlaznia është edhe, shmonë, është edhe një shaj tjetër që edhe prindit me bo dua për fëmin. Nëse fëmija ban dua për prindin, edhe prindit me akthy fëmis me dua. Edhe prindit do të me fol fjallë të mira, fëmis që të dy të me marë së vapin, prej Allah të zëvajgjene. Andaj kjo sjellje e Ebu Hurejrës është speciale, domthonë që ky e ka vepruar vazhdimisht edhe një herë autorit njëtin hadith e sjell mas një hadithi tjetër, domthonë dy herë përsërit njëtin hadith. Abdullah ibn Amri ka thënë, erdhi te pejgamberi sallallahu alajhi wasallam një njeri i cili u betua atij se do të bëj hijret, ndërsa prindit i kishte lënë duke qarë. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i tha, "Ktheu te ata dhe ktheua buzëqeshjen ashtu siç i ke bërë të çoj." Këtë hadith autori e përmen edhe pak ma vonë me një tem tjetër, për arsye të ndrimit e temës dhe për arsye të transmetuesve të ndryshëm që kena tregu më herët,
që nëse Imam Buhariu e përsërit një hadith, atëherë e ka një qëllim. Në këtë hadith, petregon një rast një personit që ka artë e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam për hijret. Hijreti nuk është çështje e thjeshtë, sidomos kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Hijreti me jetu bashkë me dinë me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam nuk është çështje e thjeshtë. Këtë musliman që ka ndeshë bu hijret, pejgamberi sa mi ka mirëprit. Madje edhe disa raste hijreti ka qenë obligim sikur për banorët e Mekës, për me ikë prej, me ikë prej zullumit. Edhe pejgamberi sa mi ka mirëprit. Mirë po këtë person, pejgamberi sa mi ka kthy të mas. Pse? Për shkak që s'i pikë të rëndësishme. Ai ka orë me bu hijret te pejgamberi sa selam, po i kalon nonën edhe babën tokajt. Pse ato s'kan pranuar, ndoshta këy mu largu prej venit, mu largu prej familjes, këy ka dish me shku te pejgamberi sa selam. Ata s'kan pranuar, atëherë pejgamberi sa selam ka qenë kthe. Kthe te mas, po ta menoni. Ka orë me dini ai. Ka pejgamberi sa ka bujë mi thonën, rre këtu pak, çoje dikan, kallëzoje që gjendja jote është e mirë ose shko. Kallëzoje që gjendja jote është e mirë, pastaj hajde apet. Jo, hiç. Me që ka thonë kthev, edhe bani ata me qish, qysh i ke bo me qajt. Pejgamberi sa selam ka mujtë me thonë këti sahabijët, kthev, familjen tonë dhe, masi princë ku kanë qenë razi, mos hajde. Ka mjaftu me qikash? Ka mjaftu. A më pejgamberi sa selam, jo. Bani ata me qish. Do me thonë ti nëse kthehesh, mos ta vrenë ato të ti që ti e mërzit pëse e këthy. Mos ta vrenë ato për sileve tua që ti, ti po pjo, ndoshta pe kuptojnë ato për ti e që, a, ti tash, je këthy, ju mbo se be prind që je këthy, je mërzit, e kështu me rovë, ata mu mërzit halo ma shumë, ja, ja. Ose mos jetë që kjo shkak që ti me thonë qebra u ktheva, ha, a o knaqët, që a o nginët që tash, që u ktheva, ja, ja, ja. Ja, nuk është shto. Po me thonë u ktheva, se pejgamberi sa më ka thonë që mu kthy, për arsye se respektin ndaj juve, domthonë çtu ka dish me thonë pejgamberi sa matina. E ju nëse jeni të kënaqur, edhe unë jam i kënaqur. Ju nëse jeni mirë me mua, edhe unë jam mirë me juve, kështu me radhë derisa ata të ratohen. Po në rregull. Po kjo është qëllimi pejgamberi sa selam. Jo vetëm u kthy edhe me thonë që më tha pejgamberi sa më kthy edhe u ktheva. Ja. Mu kthy po mjau shëndru gjendjen e keqe që e kam pas në gjendje të mirë. Edhe të kundët e nësaj komplet. Kjo është vllazni edhe ajo që kërkohet për sesilit për fëmijëve, nëse ndodh bën gabim diçka ndaj prindit. Fëmia është shumë më rëndësi mu eduku pis voglimit, kush mund mi eduku fëmit, që kur të vinë pyetjet e prind, fëmia mos më mundu me majtën stav ose pozit. Jo, kjo s'ban. Se nëse fëmia ka mundësi me pas me prind me ndjemansi, a i shtire ka me ikë me ndjemansi një jetën e vetë. Do të më mënu na që fëmijët e tonë mi eduku që në momenti që gabon dhe i prindit do të me shku, me lut babën, me lut nonën, me ta fal gjunahin, me ta fal gabimin, më mënu me bo punë, më mënu me përmisu gabimin tonë me mënyrat ndryshme. Dhe kjo është ajo që kuptohet prej këti hadithë dhe hadithëve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Në që fëmija me prind duhet maksimum me hek me ndjemansin e vetë, me hek kryenetsin e vetë. Dhe kjo normalisht, ashtë eronë, mjau ngulit fëmive në dukat, po duhet më mënu prindit që ta me bo. Jo mi thonë vetëm nëse ta mënë diçka, ti e banë edhe u kry ma beti. Jo, ti duhet me bo me qef, duhet me bo me knatësi, që ty po të mundësot me bo një pun të mirë, të hajrit, në shërbim prindit e kështu me ratë.